Shkelja e regullave të sigurisë në punë dhe një njëheri ka marjetën një punojsi. Njarja e fundit është shënuar në ishkombinati metallurgjik pra në kompani Skurum, ku 63 vjeqari në indërstila gjithi vdegen. 63 vjeçari ju për të dyja këmbën nga rota e vingjit dhe me gjithë ndërhyrin e mjekve nuk mundi të mbjetoj. Policia arestoj flagrans për gjesin e turnit 58 vjeqari në flamur e alterziu, nërsa shpadur në kërkim në gjinjeri nga Kostivari. Kështë rasti dy të brëndë më pak se një muaj, kujtojmë dhe se në fabrikën e qimentos Elbasanit, E ditë më parë gjeti vdekjen një tjetër punojës i cili u zoposhkë një masiv i konsideruar shumë çimentoje. Asnjë reagim nuk është bërë publik deri tani nga Inspektorati Shtetëror i Punës në lidhje me marrjen e masave ose jo ndaj këtyre subjekteve.